Të nderuar miqtë u ngjillit të dashur vlezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditën e mesazhit u ngjillit të ditës. Jemi në datën 3 janar dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga letra e apostull Pavli drejtuar Timotheo, letra 2, kapitulli 4, vargu 5 dhe vargu 8. Ne do të përqendrohemi vetëm në vargun e 5 të kapitullit 4 ku na thuhet: "Po ti rrizgjuar në të gjitha, vuaj, bëj punë ungjillori, shërbesën tënde mbaroje." Apostull Pavli drejtohet Timotheut, nxënësit dhe bashkëpunëtorit të tij, i cili kishte detyrën e një episkopi mbi një uh, grup dhe komunitet të krishterë. Rri në të gjitha. Fjala rri zgjuar do thotë ti je vigjilent. ë uh, pra të ko, të ruash grigjen e perëndis nga armiqt e, e dukshëm dhe të padukshëm, nga herezi dhe nga shturje morale. Pra, në të gjitha. Kjo është detyra që ka një episkop që mbi qyr kishëm, ë uh, një episkopat, po ashtu prifti një enori. ë uh, Vuaj, Fjala vuaj do të thotë se uh, ai që para fjalën e Perëndis dhe bën uh, detyrë kishtare ose të uh, ungjillorit, patjetër që uh, ka privilegj, po ka dhe kosto, ka dhe vuajtje, ka dhe përsekutim, sepse fjala e Zotit uh, qorton uh, për korrigjim, por ata që nuk duan të korrigjohen, patjetër që ngrihen jo vetëm kundër fjalës së Zotit, po dhe kundër atyre që thon fjalën e Zotit, siç ndodhi me Zotin Krishtin, si ndodhi me apostujt, me apostull Pavlin, Në pashtu edhe me Timotheun dhe me të gjithë ata që ka prapur unë gjithën si klerik e laik gjatë gjithë, gjithë kohës. Bëj punën e unë gjithëlorit. Detyra e Timotheut ishë një detyrë përcaktuese. A e nuk do bëndë një punë një filozofi, teoricieni, po të unë gjithëlorit, pra e do fliste doktrinën që e kishte mësuar Krishti, apostuit, apostu Pavli, që e kishte marë unë gjithën nga vetë Krishti. Këtë duhet bënte, uh, duhet bënte dhe Timotheo. Pra, kjo është detyra që duhet bëjë një klerik, uh, ose një teolog dhe një katekist, të flasi besimtarve unë gjillin, gjera që ndodhe në unë gjill, dhe jo thjesht teori dhe filozofi njërzore, që më shumë nga trojnë se sa shpëtojnë. Uh, dhe uh, kjo, kjo detyrë nuk është një privilegjë vetëm për, për klerikët, ose teologët dhe katekistët, por, për gjithë kështerët, mos u çuditni për këtë, sepse kur ne i pagzuar ose dikush tjetër pagzohet, ne kemi dëgjuar që mbas pagzimit dhe mirosjes lexohet u ngjidhi ku Zoti urdhëron apostujt. Shkoni gjithë kombet dhe u ngjidhizoni ato, pra për lajmin e mirë. Kjo na shton dhe neve sepse ne kemi detyrë që ë uh, jo vetëm bashkohemi me Krishtin dhe të mësojmë doktrinën, por këtë doktrin ta parapim, siç na katekizuan ne të katekizojmë dhe ne të tjerë, duke filluar që nga rrethi familjar, shoqëror, me njerëzit që kemi afër. Është një detyrë, është një përgjegjësi për të tjerët. Shikoni çfarë thot Apostull Pavel në letrën e drejtuar Romakëve. Sepse kush do të thrasë emrin e Zotit do të shpëtohet. Po si do ta thrasin pra atë të cilën nuk e besuan dhe si do të besojnë tek ai për cilën nuk kanë dëgjuar? Dhe si do dëgjojnë pa predikues, dhe si do të predikojnë pa që ndërguar, si që shkruar sa të bukura e në këmbët aty që shpallin unë gjilin e paches, që shpallin unë gjilin e së mirës. Uh, pra ndaj, duhet të, të dim të dashu më krishtin se unë gjili uh, u prap nga Jeruzalemi në Samari, uh, në kombet, u prap jo vetëm nga posët, por dhe nga të krishterët, jo vetëm nga klerikët, por dhe nga laikët, dhe kjo vazhdojnë dhe sot e kësaj dite. Pra është detyre e të gjithë neve si klerike laik të prapim ungjilin, të bëjmë punën e ungjilorit. Dhe duhet ta mësojmë ungjilin që ta prapim, pa tjetër që kemi nevoj të kategizohem vetë që të kategizohem dhe tjetër. Kjo jep shumë rëndësi uh, ledzimi dhe studimit të ungjilin, që është një detyr fetare. Uh, pra ndaj, a që nuk e njef ungjilin, nuk e ledzon, nuk e studion, a i rezikon shpëtimin e vetë, sepse a nuk pranon fjallën e përëndisë dhe nuk bën detyrën e ungjilloret për vetë dhe për të tjerët. Shërbesën tënde mbaroje. Çështja është që ja jo vetëm duhet që Timotheu ta fillonte shërbesën e ungjilloret me me ngazëllim e me zell, por ta çonte deri në fund dhe kjo nuk është e lehtë. Zoti Krisht vetëm ata që do durojnë deri në fund, vetëm ata do shpëtojnë. Dhe vetëm ai që do ta mbaroj punën e Zotit, punën e ungjilloret, vetëm ai do të vlerësohet nga Perëndia me një dert veçantë ashtu si shë në thuet edhe të këngjili si pas Mateot. Shikoni që farë uh, thotë Zoti. Uh, cili pra, cili është pra i shërbëto besnik dhe i mënqur, që Zoti e tjetë saktoj përmbi shër, uh, shpjakët e vetë për të dhunë ushqim në ko, dhe fjalla ushqim nuk e ka fjallën për ushqim uh, fizik, por e ka fjallën për uh, fjallën për ungjilin. Uh, luma i shërbëtor që kur këthet, Zoti e ti e gjendë duke bërë kështu me të vërtet po i them se do ta vër mbi të gjithë qen e ti. Prandaj të dashur më Krishtin, le të bëjmë punën e ungjillorit ashtu si apostulli Pavli këshillon Timotheun dhe e, ta mbarojmë këtë shërbes e, deri në fund. Që dhe ne të jemi të privilegjuar nga Zoti si shërbëtor besnik, të cilët e, dhanë ushqim në kohën e durë tek shtëpiaktë e Perëndisë dhe këtu e ka fjalën për besimtarët dhe të gjithë ata që duan uh, ta dëgjojnë fjalën e Zotit për shpëtim. Mendoj që këtu pra ta uh, mbyllim edhe takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë mirupafshim.